A janë lëvizjet e fundit sinjali ndarjes përfundimtare në dy kampet e Partisë Demokratike. Beteja për kreun e grupit parlamentar dhe përjashtimi i 4 deputetve nga Libejaj e kthen procesin në një luftë të hapur brenda PD. Pse gjykata nuk shprehet për lishmërinë e drejtimit të Partisë Demokratike, ndërsa zgjedhjet e 14 majit mbeten sprovë opozitës së përçar. Një debat pa protokoll nga Anduela Andreu sonte me analist dhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Na ndiqni ora 21 në Report Televizion.